Hajde, mirë se erdh, mirë se erdh, mirë se erdh. Mirë se erdh, mirë se erdh, mirë se erdh. Mirë se erdh, se u gjetëm. Ta gëzoni, e, ta Ta gëzoni. gëzoni shtëpinë e re. ta Faleminderit, faleminderit shumë. Tani me që jemi këtu, t'ju bëj edhe një prezantim lidhje me shtëpinë. Po, Atëherë, super. Kjo është shtëpia që mora nga Concept Home. Siç e shikoni, salloni është goxha i madh dhe modern. Kemi dy dhoma gjumi, një është me krevat dobi, tjetra me dy krevata tek ku ju mund të rehatoni fëmijët tuaj dhe përveç kësaj kemi edhe një super banjo ku ju mund të lani duart tuaj për qejf edhe të bëni një dush të ngrohtë. Po super! Është fantastike. Përveç kësaj, kemi edhe një balkon shumë të madh ku ju mund të shikoni edhe perëndimin. Jo. Po, shumë me njëri tjetrin. Seriozisht? Po, dhe pini një tege rakia të së bashku. Po. Nuk e di si ju duket. Do ta marrim. Ta blem. Okej, hajde. Ta blem. Ta gëzoni, ikim firmosim kontratën po ashtu? Lekët do t'jap në bank. Po, super. Lekët në bank. Po. Ikem. Pse bën o idiot? Ç'e kemi? Si e shite shtëpinë e saj blem nga Concept Home? Ja, ja. Vesi punës, vesi punës. Nëse mos u mërzit se do të gjeni super variant tjetër, shumë herë më të mirë se ky. Edhe di nga kush? Nga Concept Home. Hajde se era sa të firmos kontratë.